Banorë, është koha për të bërë blerjet e javës në Intereks me buxhetin e fituar nga sfida. Siç e dini, këtë javë keni arritur të siguroni 100% të buxhetit. Ju lutem, lista e blerjeve së bashku me stilolapsin dhe letrat të dorëzoni në dhomën e rrëfimeve brenda 40 minutave. Suksese! Dhomë tretime bie dhonë me ty, se dje Kush është për ku... Klodi, Labi... Mos u përzite puna atyne. Kush ka diçka me shtu, le të shton. Ardit, ja dy paqeta cigare mu. Hajde, çu! Ardit! Ama mos u përzite. Jo, çka thojnë këta dy, mos mos i ras. Ça, ça, no, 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 no. S'ke çka me shkruaj, po merre, marr me këtë. Hey. Ardit, lutem. Jo, jo, te kjo jo, nëse ka dikush ekstra diçka. Po. Na edhe një letër ta kesh ekstra. E, ta na vim do trefimeve se vllai i madh. Jo, unë duhet me dorëzu, mandej shkon ju. Jo. Unë me po të me njonin kush tin mrena vi me ty, se. Vjen me mu. Vlaçko, mos harro edhe lipja edhe një fshis. Se po prishim. Po u kry. Të me ty, që ta zbukuroj pamjen, do do marrë filmeve. Qyre, kjo, më fal, kjo është vetëm me djathë, ajo tjetër me djathë aerokrem. Ama e tjetër lere edhe pak me, me pushu. Me djathë, vetëm me djathë. Mjafton ma di shija ai kush duhet të ma di, nuk më intereson a ma di shijen tjerët as ma di. Dy paqeta cigare. Ama shumë bukur ajo. Hey. Dy paqeta cigare. Hik për me. Dy paqeta cigare. Jo, një për ty, një për mu. Jo, du, dy, du, dy. Pa Ti nuk se mund po të... shkor kanë, apo të Valla, edhe mu vallaj. Amo, Jo, ti du. Do e dolce. Qa tjetër? Qëtrioli, pela patate. A, kur s'kom pi? Pasha zotën jo. Valla, s'jas. Qërosje për patate? Hajde. Edhe krastaveca. Mos harroni Nutella. O vlla ti. Mirë, mirë, mos tani. Bravo. Allah. Për mu edhe Lonit ja ktheve kur. Shte edhe një Hajde lon këtu nëse do më pa. soja, soja, Mirë, be guys, it's okay. Shoko. se ufo s'ka aty. Për Albën edhe Lonit ja ktheu kurrizin. Zaja, pse Po vdes, Loni për me pas nga O bre, nalu bre. Po përderisa erdhi me kuriozitet. Kripore, kripore shëno. Kryp, kryp, jo, jo, jo sheqer. O vlla, jo, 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 se najna. Kur pave sheqerin bre lab? Se po vjen çdo herë me sheqer. Ua, e la edhe Labin që mos e leje Lonin përfshihet. Klapa, po në qëtu. Jo, A mush mos më prek të lutem? Nuk po të prek. Po jo, ti Ti më u prek. shtyve. Alba. Nuk po të prek, ti Po u ti më shtyve. cënu hapësirën personale Alba. Po pa tjetër. Mos, lutem. Vetëm Alba, Loni edhe E lene Labi. bre jo. njerin, sa të bre hip të njerin, bre kryt këta. njerin. Dëgjo, më falë. Qëtu së E, soja. Ardeta, mund është lutem ashtu më hipën në shtëpi. Po ti pse po më gjuhesh mu nga mbrapa? Ti vetë po shtyhesh. Falë, Klodi. Qëtu klapa, jo e ëmbël. Soja bre çaj ty Po, vetëm ata po bin ëmbël. O la, po soja, që ajo është soja, është shpirt. Oris, le të shkruaj. Duhet një katër pula shtëpie. Këto e ke kripore, kena krip. Po prit bre një Po kripore. të ham gopën, se 100% buxhet. Flet pra pa lidhje. Po, fole për to. A, Po, e e, keq u kuptova. shkrujt ajo që e kërkove? Si? A u shkrujt ajo që e kërkove? Po, për Tre paketa cigare? A u shkrujt ajo? Jo, se kanë shkryt. Te cigaret i 637 euro. Ha? Si luto. Hej. Pak po. Ama ti- një sekond, kisha ba diçka unë. E kisha ba porosin këto, pastaj i ngoj kërkesat e secilit. Si, ama domatine, Po e di, po ç'është po. ani që mos e harroni. Ani ti shkruaj këto. Çfarë domatini? Ato domatet e vogla. Ajo është Cherry, pikadeli, Tani në ka fund shumë veç lloj lal, vogla. veç në fund kallzëm Cherry. kur të kryet lista. Se s'po kam ç'a bëj. Kep hudër ka, apo? A është e mira? Karrot ka? Nisim me kërkesa që tash, jepni. A? Jo, jo, ç'tash jo. A Jo, ka ja, nisme kep ti hudër mbarojmë. edhe karrot? Vlaçko, kjo është me A aerokrem. ka kep hudër karrot këto? Kep ka, hudër ka, karot ka. Okej. Prapë se prapë jam të i porosit në ka një kilo. Okej, edhe pulat katune. Katër pula shtëpie. Ceke, pulat katune. Ama mshele, mshele, mshele. Pulat katunit. Po. Pula të katundit katër. Po një dhoj ka të krime këto. Ja, ja, se ka ato Prosit që ekstra. dallojnë. Ka në intereks, edhe ajo, edhe ajo. Pula katundi katër. Ta ham mirë në ngopemi, ti A lëpim disa është mishën. pula katunit, lëtaro? Po të po ta thoj më shumë pa informacion. Ani po e kena 100% Se nuk kena buxhetit. shumë buxhet, pa nuk kena 400 euro janë. Çfarë do ti? Ky që deshte me marrë sushi. Edhe u kry. Ndërkohë që sushi Po veç vjen nga nuk jam Kina, ty, nga një sekond, Japonia. aq ta dish, nuk jam Ta i ty kemi ly për pula vetë, jam ty ly për katundi. krejt. Pa nuk është, nuk mundet. Ky deshte me marrë s'kam sushi, qefa. ndërkohë që sushi vjen nga Kina. Gjëra Nuk është, më fal, nuk është kinës sushi. Pula katundit bio. Nuk është kinës sushi. Sushi kinës. Nuk është kinës sushi. Japonis. Japonis. Ë, Këshër, qa tjetër kërkesa, kush ka kërkesa me që Po. E di se i ka shkruar Shëno. pula të katun. Një paket I kam shkruar. vezë fëllënzës, vezë fëllënzës, një paket, 2 euro është. Çka? Vezë fëllënzës, vezës fëllënzës, vezë fëllënzës, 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 Franz, Franz, fëllënzës. Po. 2 euro është. Unë, do më thënë, i prodhon shoku jam ravës, 2 euro gjysë Edhe është në... pulat, që tash Po, nëse ka pula dy, Ma nëse hall ka- temna i bjen pulat fol. Mall, po, ama jo shitore. A din mase vesh jetu e botë madhe. Fëllënzës, fëllënzës, be. Edhe ju Po e lutem shkrujta bre ndonjë fallangjes. sponsor- Çfarë jam? Jo, Pula. e ke fëllënzës. Ju lutem ndonjë Hajde, bre, sponsor o, të Zot. darka e Qa janë Prime-it, këto? Çka duhen, lab? Mish qingji, bio, Ka po duhen? mish miske, bio, mish keqi, Hajde. Qash, u kry, hajde vazhdo tash tjetër. dolli, mish lepuri, Hajde, ua, mish mish vëlla shko, kështu mish. ti. Po prit, edhe çto suxhuk me me gjujt. Suxhuk se kum po. Ju lutem sponsor të darka e Prime-it, sponsor të darka e Çfarë? Prime-it, mish Oh, dolli, oh, mish oh. lepuri. Ju lutem. O ko o, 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 ti kapitano. Kruje edhe deodorant. Deodorant ke sa dush sponsor jashtë. Deodorant shkruje dove. Sa vajza? Shkruaj edhe parfimin Job, shkruaj edhe parfimin Grid Avenus. Prit, a ka borotalko këto? Ka, e? Sa ata e përdor, jo? Dove shkruje një, dove. Se ai dove është 2 euro, 3, s'është ma shumë. Intimo 7, se radhën e kalume kanë ardhur 3 intimo edhe se di kush i ka marrë. Ke dolçe? Okej. 3 kanë ardhur. 3 kanë ardhur se di kush i ka marrë 3 intimo. Unë asnjë sekundë. Unë s'kam asnjë. asnjë. S'ma keni... Qa janë ato? Intimo shplarës. A, jo, s'këna, unë s'ka marrë. Është ta fillojmë si. Jepe ato qefa, Ate, hajde. e, ka çka për pizza? Me Po, marrë. qiti. 150 gram 79 cent. 10 copa, në 7 euro 90. Po. Bajzë copa 15 euro. Edhe shko bone listën, kime bo ti, fal. Më çështë ka shkruar Klodi pulat e katunit. Po leve, çfarë ka të 10 euro është një pulë. Po jo merdi shumë interesant duket kur lexohet. Ato e bio bre. Për qesh që s'di me shkrujt mirë. Katunit? Katuni, pa katundi. A unë e dija se katund është. Jo. Katuni. Forma e parë është katuni. Sa interesant, katuni. Interesant, do më përqesh mu Alba. Ku ku për mu? Katuni. Vazhdo këtu një, ja. Le, le që mos e çoj këtë. Më pse e ktheni çdo muhabet E kthejmë se je bezdisshme, Alba, je e bezdisshme. Mu ti e mbezdis, edhe prezenca jote, edhe mënyra që ti mundosh me më përqesh, për një fjalë që me në gjuhë shqipe. Ose na, Ti veten e tregon, Alba. Ta e shkruaj Pash zotën. Prapë se prapë, ti flet dy gjuhë, ndoshta unë i flas gjashtë, Alba, kështu që prapë se prapë se s'ban. Marmalade, Edhe mu më vjen për qesh në kuptimin e mirë të fjalës. Ju çdo gjë e merrni negative. Po mirë dhe zemër, po Tu mos ka e frikë mos e njeriu, ti vjen ripërsërit, interesante po mos për i qesh. mos i ripërsërit sanet të therë. Po njërë e bëra me Klodin, njërë me ty tani me Ditin. Kam na qefe me tre Ditin tina ta që me një flas vend, diçka. zemër. Po Diti tani u, nuk ishte që parë këtu. Ju edhe diçka që vje për qesh, për qef, ju e merr një ku e di unë. E bëni stresante muhabetin. Katuni. Nutella, due, Katuni. Katuni, katuni, katuni. O questo o l'altro, quello genovese, që ka i tjetri? Questo genovese. Që sot që janë... Që ti vezë, ato e gjym krejt. Që ti vezë. Oj, ti si të marrë vesh. U kry. I ka pru, fresh, vllai madh dje. U kry pa shumë e pak. Kaptanat mira, sa vezë ka aty? Ka katër paketa. 4 herë 3 120. Që ti vetëm kë 5, mos që të më shumë. No, shumë e 5. 4, 4, Në 4, marrë edhe 3. 4, bën 240, 3. 3 që ti që Ma mirë se vezë 5-6 ditë. Edhe po prishin vëlla. 3. Luga. Luga. Cigari pako 3. Që e din matematikën? Qa është puz për pastrim fino? What is? Që se për mbeturina, kena? Po, i s'kena. 0. 0, po. Po, qiti, qiti, 1, 2, 3. Pashtitat janë sponsor. Me i shkryt. Si fo? Atë do të më i paguar. 40 pashtita. Qiti qese një që tu s'kena iq. O publiki dash. Ju po. 35. Jena brënda në big. Jena brenda në big. Fjallë po folin i drishe, ma syt po folin. Fjallë po folin. Mund na më i bën. Susam, shkruaj, jo sesa, më se marrim vesh. Hajde, hajde, se ti e ki shkru. Kënoj e Tash e marrë tekstin, prit. O publiki dashtun. Hajde. Dashur. Jo i dashtun. A të bëhet ndonjëherë ndonjë fjalë kur e dëgjon duket shumë e çuditshme si është shpik kjo fjalë? Po. Katuni. Lecka pastrimi, ta kena po. Katuni. E kupton? Në Kosovë këtë katun është. Buka, buka, buka të O, më nuk e vjen diskutim si thuhet, po si janë shpik fjalët. Nëse keni mundësi vetëm me na leju që të bëjmë se Lug, lugë, lugë, kemi edhe edhe Karagjoz. Karagjoz. E pula sa me marrë, që tha katuni? Jo, me një një merre çfarë. Po ne, a janë shumë, a janë më të mirë? Karkalec, Tani pe marrim vetëm ashtu. lugë, A janë si këta që kanë? Karrige. Kishat e mi në bërë. Kështu, që i Karikatura. Po thu që është? Ani po, e sa në mos tri, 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 dy, dy. karrige, Unë po du me bu një oriz tradicional që e kam bu nona tona. ma. oriz. Si është shpik E fjala po oriz? pulat e katunit. Oriz. Sa me i marrë tri. O, Tri, kjo po katër, po unë po them tri. oriz. Se, për shembull, Aurora veç nuk, nuk është edhe që e han, as unë, unë e maksimumi që hajën ato qafat edhe kra, Shkruaj me dy krahat veç e çfarë, qëto. kush ka më bë. Nishin e borë se ha. Ham, ham. Okej, shkruaj ato. E bardh, bardh. Qa pas këso do i mësu se gjuhës shqipe. Po e si janë shpik fjalët? Kjo që thot, i, ipotikri, i, ipotikrika, qa thot? S'de nas... Hajde, vazhdo. Po, hipokritike, si se thot, ja. I, i nuk ma kuptoni sensin e muhabetit. Shembull, fjala, fjala. Si është shpik fjala? Që tu nuk e di sa çmime janë, pa lidhje. Më bu nervoz. Moj si është fjala, qa kuptimi ka fjala? Qa janë këto? Fjala. Jo, kanë janë 50 euro. Se fjala është fjala. 50 e... Shumë mirë Po e shkruan kupton këtë. si të ma them? Jo, s'kuptoj hiç. Në një epokë që s'ka pas gjuhë, që janë marrë vesh me shenja dhe me sy, 100 shëno. gjithë ata mira vite Shkon këtu. Kaj tash, atje, këtu i morë. Mos i përgjigj kërkujna. Që pizza, no, ka shkallën riska për tost. Që janë këto? Riska për tost, Se ti lehtë po riska për tost, po. Po, po, janë më të mirë se të tjera që kam marrë ato, këto që vinë po që ka 5-6 copë. Po, merre që to vëlla vjen një 20 copa çto. Tu kënaqemi. Edhe këto a? A din ato që janë Riska për tost. thjeshta, a din thjeshta që janë për tost, a din to si si djathi që është. 20 copa. 20 copa burr, merri. A ma shumë, ato hajm Okej, atje, gjizë bilmeti. A duhet? gjithë që këtu. Jogurt muzli, këto janë 75. Mi marrë 10 copë, ka dhe që janë për pak, ma mirë marrin muzli për që, pet. Për me hongër me mëngjes, me i bo më atlet, Po, muzli që janë cereale, këto bojnë mirë. eksakt. Okej, atëherë. Përshut pulet, a, a marrim? Qysh? Përshutën, këto për risket, me bo me baget. Me uj, sa? A? A më po? Po, po, merre 10 copa. 10? Për pak 10, 9, Okej. 90 gram. Po. Qa zdenka? Shëno zdenka u kry. Shëno zdenka jo 5 paketa, 6. E Shëno buna vetëm për zdenka. tosta. E jo përshuta? Jo këto, merra më shëno Po, dhe edhe zdenka, ato. nuk janë shtrajt. E çka, qysh do të me shkrujt? Zdenka. Zdenka. Me z? Zdenka. Edhe? Jo, 10 pako, shëno. E sa mund të kushtojnë kjo? Po dhe një frank, një euro po. Nuk janë shtrajt. Një euro. Një euro. Qashtu na i sa një, dy, s'po di. E po çka është ata? Mish? Ato të zdenka bre. Zdenka bre ai- janë s- Baby djath. Si djathi është, shumë i mirë. Ah, sotilete. Po, shumë i mirë. Ja, sotilete. Ja, s'është sotilete. A? A po ardit? Të të bërë, Po ku është, ku është maestro? Po, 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 po. Po sotilete janë, ato e kena porosit. Jo, nuk ka, sh, nuk Ani janë. pelom zdenka. Hajde, zdenka. Edhe fafarona, Allahile. Fafarona djeksa. Djeks, çka të lypsh me speca lyp djeks, se pa djeks kish sa dush. Okej. Sa, paparona? Dy, dy, dy tegla. Dy se s'besoj që hojnë krejt. Hajde. Ate, mhm. Me marrë këto dalë bën 11 euro, kështu që 23 euro. Okej. Tash shka 23 tjetër. euro i bin 2 kg, mi llogarit kështu për shut. Masane. O Klod, shkruaj be 5 shkrepsa. Tash, tash, tash. Tash me cigare shkruaj pet. E mos harro, Jo, suxhuk. se marum. Suxhuk vetëm jo shumë, se do më gjujt këto Suxhuk një ka dhe 5 mos kg. ma Ja, shumë. ke do të më gjujt. Pse? Do të më gjujt. Ps- Unë e di se, e kum pa. Unë pa unë, ha? Jo, 4. Isha? Normal, ha? 4 kg. po. Apo shumë? Çka? 4 kg suxhuk. Po. I lirë është. Po. S'bën më shumë, bra. U prish se nuk bën me net në temperaturë uh, Pasi po plus. bën shumë makarona, pasta, kësi sene. Jo, do më marrë dhe mish, viqit. Merë bolognese. Apo duhet një 2 kg Bolognese 3. kemi të kemi. Do të vesh du me bo. Dhe o bajsë. Merë një 3 kg vëlla 4. Ja, këta do të e marrë. A ka sos bolognese? Se barilla është e mirë. Po kam ato. Barilla? Po, jo, kam mishin për me bo me sos tomat me Ja, bo po, fresh në nga- shtëpi. Janë do barilla. E di ato që janë ragu Shumë bolognese. mirë, ne. Po ato ta po i marrë tash. Pet mish viçi do të më i marr të paktën 3 kg. 4. 3 4 4 kg janë 60 euro. Ama 4 kg mish t'knaqin. Po bien sûr. Të shkojmë katër Qa një herë. bani? Shumë E di valla. Nuk ka më shumë, ka 6 euro për Kosovë. Ama mish tjerën s'po marr. Mish tërë merr një 2 kg, 1 kg. Ama është shtrenjtë të pushtë po Valla 100 euro kënaqet. mish. Okej. Tani hajt për marr. Një. 2. Okej. Okej, që 2 kg. Mishi bluas s'kemi nevojë se kemi marrë peshk viçi, peshk troft. Peshk s'po marrim ala ka peshk s'e kemi Jo më marrë. çfarë të hiq. Majdanoz, sheqer agrokor. Okej. Shpageta, jo i marrim. Salcë bolognese barilla, 2,49 euro. Këtu po i marr 6 copa. Ka 400 gram. Me ba një vakt më duhen 3. Plus mishin që është ai. Deshte me thonë diçka? Munësh. Po dhe pse mi marrë qëtu kur kena mish blum edhe sos tomate. Po s'të një. Qysh? Okej. S'është e njëjta gjë. E di që për gjerman gjithçka është egal. Jo, po është. A po flas gjermanisht? Ja. A so? Ja. Alles? Po i qetë sheqer. Atëherë, buk bageti. E, merr edhe. E, 20 qëtu copa. knaqe. Mishin ato marrë që me hangër mish, me bo gjana me mish. Perime, lene Që me hangër mish mishin. tonë ditën. Po pull për shembull jam të me që kemi buxhet Qa më më shumë tjetër? jam të marrë ma pak pull. Gjapë shumë të mirë e ke bo këtu. Cilat Me se janë këto jo me kushte, me me djathë. janë me marmalladë dhe kushte, djathë. Ai tjetër është me marmalladë, marmalladë edhe djathë. A, po. Qa janë pet për pita janë të Janë pete ti, pite. Jo be mami kështu. Jo, jo, mos e bos si shit mira. Po çon këtë kora. Mami re bëm kështu. Po, a din pse se ti si lyn me vajt? Valla për lim sa Margarinë ose ndonjë Ish na e bëm çe brumi ku është. Për e tortilla doni mi u marr. Po para është. Krye edhe dorëzon listën. Po. A doni për tortilla me u bë ju? Çfarë është tortilla? Shkau bo mare. O zotin e rujt. A e bro? Jo, veç më mikrofoni më ngul. Ço po për vat. Unë dhe kjo kena shumë rrymë. A je mirë? Karrika, këtë, po janë... Jo, largoni krejt se këtë janë prish. Ja, ti këtu qa... Ja, ma, shtë karrika do të më ndru. Atëherë tortilla po marr pak. Një kështu sa ka? 6 më duket, ose janë brenda 5, 6. Po marr vetëm 4 copa. Bugatti. Dene, herë. A se pasha. Noodles mos merr. Së më qili. Pa buku. E merre për pire. Po Merre valla, pire, merre se në unë du tre. me bo, hej, bit, unë du me bo gulash, se jo më ka përmeni E që... sa sa do të më marr? Tre copa merr, hajt. Që është hajde. Kry, Okej. lur për... Atë patate s'kena ma. A? S'ka patate më duket. S'ka. A më bre shumë të qia, po më. Merr patate, lab. A. Qysh që thojnë këtyne patate të reja? Noveline. Po, Qa se a- a merr? kanë? Po, moj që s'ka. E sa kile me marr? Se di. Se s'po bojna pasoj Nuk më më re. gatu unë në herë, se di sa. S'kam. Për një bo? Fjolla ka bo, se unë se kum bo alo. Po e marrëm herë herë 2. Sa mund të jenë ato? Nuk e di. Një gjysmë për shkrim 3 euro. Hajde, Se merre patate patate. Normale këtu sa me Tre. marr. Jo. Dy. Haj 3 me çka kemi buxhet. Kry. Okej, karota pe marr. Çka është ullin? Karota ka, la, po Ullin. vetëm një, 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 këtë duhet me gjujt, këtë se po të marr. Një, një, Karota. një kilo, Një qaq. kilo mjafton. Spanac kena, lab, edhe s'po përdoret. Speca djeks. Sa të marr? 3 kile? Jo, me çfarë të, gjysë kilogram, gjysë, Mos merrni shumë No, kile. deshti edhe Shanita. gjysë, gjysë. Të marr një. Hajde. Okej. Specat pa djeks? Një, se s'kur kur s'pjan. Ama Një, kemi jashtë. Një, kena valloj. Gjëna me marr kur kena. Domate shqipi, domate me marr shumë. Po, vallaj. Shqipërie s'merri. Kisha sa me marr 5 kile. 5 merri. Ha? 5. Sallat merri sa dush. Edhe sallat, domate e zezë jo, Po, lakër e pse vjetër, jo? Lak, lak e vjetër. Merre një bre, që si lak rajt? Jo. 1 kile 19 cent. 19, që to merre një. Po i marr 5. Jo më shumë. Po 1 euro bre, 1 euro është. Hajde. Domate e zezë pse? Për bo. Kur gjës të duhet, hajde. A do me marr një? Sallat të gjelbër, merre sallat të gjelbër. Me kile është. Aha, jo, një pra. Sallat gjelbër, S'kam jetë në të. Kjalla gjerë, për qëtu jenë. Po, qëtu po më shumë. Shumë dhe merë e parë zonë se zhembjen. Edhe mua u si pasha zotin. Që pa kemi? Që s'kena, që ti? Një, një, dy, dy. Dy, dy. Edhe sapune, duhet urgjentisht sapun. Sallat nuk qite. E kalove sallat. E di dhe që ashtu dhe cent sopë, Sallat. më i marrë 10 sopët po, po pak. Merë 10 copa. A duron frigifer? Duron frigifer, 10 sopa e 7 euro. Po, merë. Marrë ma shumë. Merë sa dush vëlla sallat zhembjen, kuzan. U kry, bravo. Jo, është e kam mëngjesin banane. Hudër? Me marrë një Merë, kilo? merë, një kilo. Kam vjetë A kina kësi... Brokoli, jo, avokado, jo, lule lakër, kungullesh, kungullesh, po, a, kena. Apo kena prapë? S'kena ish. Jo, merë, vetëm një. Se kërku san. Kuna. Ufo dhe kam porosit. Fasule, mizra, do një më më? Qysh? Edhe për sallata përdoret. Ama Okej. pse s'kam bret mall me mizë? Kungulla, more. Po. Hej, a diçka, a ke mundësi me marrë, me marrë, në lu, çfarë, harrova mëre? Çka? Harrova, tash vjen mend. Haj, ani pilam çështë një herë pra. Po, a di çka ka tash? Rrepe kuq, banane. Banane. Banane 10 po marrim. Po. 7 për dy gërë. Rregull, 10 10 kila. kila. 10 kila. Po isha. Pse 7? Po sa? Portokall? Merre Marr 2 kila. 2 kila, pak, që mos më prish. Hajde, Moll, 2 kila. si kena hongër, a? Ama a peshe na po i kena dëse në po s'po i hajmë. Dëgjoj, më falni, më falni. Margarina. E, Ose, Eli, Hajde. vazhdo, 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 si kam Eli. Eli, Mandarinë shqipës. Ë, 5 kilo cigare? po marr pra mandarinë. Jo, më Unë shumë. duan që se Jo, më shumë. besoj do na marrin 7 paketa gjuhen. për çdo ditë. 5 të zeza, 2 të bardha. Ananas me marr një? Njëjtë si unë. Po. Dhe Vallai më shumë kjo. Hiç kurgjë. Kivi Tre. merre një Gjyrë një mishi. kil. Gjyrë mishi. ti shënoj. Po, Gjyrë mishi, 3 copë. Sallata na duhet kivi. Edhe sa Merr. mos harro se s'kemi me çfarë ne duar. Po, merr. Do i la me Po shampo. bëjmë sallata me kivi, me fruta edhe me sallata. Jo, se merr edhe çto bashkë Sapun limona. mos harroni. Limona, se s'kena. Limona. Ufull shënon një kil. Se nuk ka kërku nuk po shënon. Kërku s'ki shënon. Merre vlla limona, 2 më 3 merre vlla se s'ka më 3, më bë sallat. Karamaj sallat. Jo. Si në Ufull, limon se s'kena. E, kësi nuk kena një. Një s'ka? Me trynina. Jo, s'ka. Një. Ka më labi. Jo shampo për trup, po, qysh jo. Në zhduk. Okej. Deodorant për femra, Unë sapun kus përdori. Kus përdori sapun. Që ku është? Beni, mund ta marr pak pellushin dal jashtë? Faleminderit. Right. Sapun? Cili? Sapun ky? Për duar? Ka lidhje veç një për duhet. Po dy po i marrim. Bugatti, Bugatti e drive. Sa? Sa? Qa, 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 sa do të më Po marrë? është kry... E, Herë? sa qika ime. Herë? A di çka po na duhet? Me bo, me bo, që shtiret me këto bëmburka me mush mish mrenda, speca. Albes. Tampon organik botë, jo, peceta këtë tjetër, ju duhen erfet? Se di as çka jo. Okej, tjera pas centinë bako. I marrë një. Më vinë tri. Apo në po. Sa? Po më pak, i marrë pak. Bishë roje ju duhen? Që? Bishë për Ja. Metrit, metrit. Kadreja e Sasës. Sasa. Se se për 13 që të e kishit, po bravo. Detergjent pluhur për rroba i buxhet. Detergjent, a çto nuk e di Kemi valla. numru, kemi pa bukën, e kam ba vesti, kam ba mishin e bardh, nuk mora mamë që morë me mishin e. Tash ti veç e, e Hygirta i ka këtu tri geta, gjyrë mishin. Që shkruhet? Se di. G E T A. Edhe? Vlla çko? A e ke nis me bo? Bare, A është mirë një 30 minuta? Blu, blu, blu. E pastru. Atëherë. Edhe kërko edhe përkohësisht, këta t'i japin nuk ka thasë të zeza. Që ti mend? 149, 156, edhe Edhe thasë të zeza. Bëdere sa na vinë. E që edhe më thonë kjo kur bon, hmm, vesh? Tensioni. Tensioni vjen. Patate novelline, thot ky. Che so patate novelline. Ato të, të mirat. E, si, ku ka këtu? Ka, ka. Tha kjo që ka në Interex. Novelline? Aha. Provojmë, nëse nuk, nëse ndry, nëse s'ka, do më thënë i bin këto tjerat. Që shë ban me vend qëto? Mm. I sakt. Qa perimesh na porositët? Gjitha. 85, 78, 163, 163, 225, 225, Kujdes mikrofonin. e 166, 391. Që të lam mish, valla. 391. Qitë. Jemi mirë, alo, kemi marrë mish edhe kemi prapë. Qite ala Pe mish. cigaret një, një sekond, se kena 637 euro. Kjo cigare mos harro Dhe për mua. Cigare po marrim ka 7 paketa për njëri. Ja, ja, për mu dy paqeta. Okej, prit një sekond tash. E, Këto më do Labi 2, kësaj qikës së zdo. Edhe Ludo po don dy. Ludos 2 edhe Albës 2. Si ja u shkruajt mrapa. Edhe Benita valloj ta. Edhe Benita. Po. Për të sa don? Ka dy këtu ne. Benita. Dy, ja, Dy paketa, pako cigare. cigare. Pse s'na dalin më shumë? A thave? Më shumë cigare? Ti thave. Unë po tham. Ju që se peni ka dy pako. Unë e pedu Qofse veç një pako. Ty, dy. Një pedu, një. A keni a keni ai kërkesë? Pedu një pako cigare. Edhe Diçka tjetër? Ë, Veç pak. Unë po i shkruaj me emra mrapa për Amore, secilin që t'i ndojnë ata me qese. Ani Haribo, dhe në sa euro kena drejt, a qysh o? Merrni, kemi buxhet sa të doni. Okej. Marrim kush don cigare më shumë, A kush don diçka, Haribo. s'kena shkruajt për unë të kjo aerokrem, bre? A kemi se Sa është shkruaj Nutella? Mund jam po, marrë 6 Nutella pako. kemi Jo, ma më shumë. Nutella, Lirë është. Merit një tre, A dhe tyja? katër tegla. Ani bani pra, shkruj pra, sa i ki, sa ki nevojë ti? Një tri palë. Ani shkruj 6 pra bani. Edhe unë jo. Shtat, shkruj 10, 10, Don ngeta, ngeta ngjyrë mishi e don edhe një labi. O zot. bani 10. Sarape, la. Haribo. Ama du të më ka thënë sa bajnë këto, du të me di. Nuk janë Shampo shpejt, për kanë- trup? Kanë një... Ka E shampo. po më du të me ditë se unë jam të bë buxhet. Okej, më duket, nuk e di. Kanë një euro, ajo në të paktën një euro. Po nuk e di. Amo, quanto Nuk ja u cazzo di costano ste çmimet geta? unë Pa, këto. pak a shumë një, me ble. 2 euro. 2 euro. De- deri- Bjen 20 deri- euro Deri geta. në tre shkon, po. Okej, pas më du të me ditë se 20 euro geta, Shkruje ti për 20 euro geta. bëhet 105 euro. Qashtu. Sa mi shkruan apo sa pak. Tjetër? Nutella. Në emër ta ma kështu? Dy. S'ke emër tonë, komplet. S'ka emër këtë për Jo, porositë, ka, që ka, është nevoja me katër që tegla buxheti është. shkruj. Çan katër tegla. Bravo. E, edhe një litër ufull, bre. Nutella të sanë kanë 5-6 euro. Qa? Jo, për çfarë, 2 euro është. Merë ti një baby oil, se ma ke harxhu temi. Ufo, po kam Një, O, bre, që kur ka sy një shishe ufull, që pe bën dy shishe ufull. Tjetër? Soja salat. E kam shkrujt? Jo, e kam shkrujt. Një body lotion. A mu herën tjetër nuk ka ardhë. Shkruje pH neutral. Japonez që tu në ta din, bre. Çka? pH Ja, japonez. Shkruje pH. E unë ato bronzante amo. Mi shikoj nga paskan loro. Kan, e shkrujta. Edhe ja shkruaj unë spray ose Qa pH? pH. Tash, po nuk di, unë në gjermanisht e tham. pH. Po, qaq. Neutral. Mirë. Amo, autobronzante qështu është? Aiuto il bronzante. Poi glielo spieghi dentro, tanto ti do futesh brenda në maestro. Chi ti abbronza? Ka mundësi në dhomë të rëfyme vëllai i madh. Auto abbronzante. A, një sekond, është të nisë të cigaret. Tan auto tan. Atëherë. Ti sa ishte dy, Benita një. Alba, 2. Ludo, 2. Io solo bianchi. Prendimi di più. Auror, 3. Okej. Bardh tani. Sa do na i Hygerta, do në bardha jo? Hygerta do në 5 zeza e 2 të bardha. Njëjtë edhe unë. Quindi fino a 7 qui siamo arrivati sigarette? Ama që të dhe mishë edhe pak ma shumë. Po i tash që lab, një sekund se jam të i shkrujt emrat sepse do të më ndon qese, s'po du më ndon cigaret. Jo, Thuj dhe, më shëtu. Hygerta, Hygerta, ke shkrujt dy amo. Qa do Po, se- Benita? Tu sneakers. Ani, fol, se vetë jam të ju pyet, qa po doni? So, Merë janë një katër copa. Vjen, ashtu kështu ja vinë si pak, o kotra. po sa të janë ku? Për... Katër vinë, po. Po. Twix a ka? Po ka. Merë. Pak, një për marrë. Amo Twix. Nuk janë të shtrajta. Qka janë këto që nuk janë të shtrajta, merë një rezervë, se s'bohet në mirë. No, diçka do të më bana, na do të me lyp sponsor, e din këta që nisin po. Po, oh my god, që janë kështu snack bar. Që të një dhe të pashteta. O, ani të thujmë vllajt Po, shko, shko, sa ti marrë cigaret. Atë, Hygertën e bome. Eliona, 5 edhe 2. Qysh nuk e shkruan veç zeza të bardha, kë- e shkruan Po do më komplet. shkruajt nisës, po do më bë gabim, edhe nuk jam kapritaj, apo të lodhet dorë aty? Veç të këqyrë më do. Gati, jam gjithmonë me bë luftë. Arditi, Cezar, Gjitha të bardha unë. Shkoj Arditi. Këtë zeza, a? 7. 6. 7 mere. Mos e tani polip. Qëto qatë i kena Jo se dy fytyrshat nuk gatuajnë. Shko më raj atje, çka buku u bë ajo. Shko më raj buku. Ludo ja ban. Çka e punë bukën, çka buku u bë. be. Ana to dje që jo çu. Shumë. Është shkam A është një me natë djathë? mos më i shkrujt më veç se tha kjo se realisht jam lodh. Karbalato djathë. Des kjo jam guzi pa ju jam, ha? Po të qysh. O, inshallah më vjen au- aparati. Valla jemi, më duket kam dalë jashtë përdorimit për ju. Vallaj unë e kum E keni marrë ves shumë të keq, mënyrën që e lypni. Si. Ehm, Suanita, E ju spinit zeza, a? Nita 7 apo jo? Ma mirë si dolce, mos më dhon askujt. Vallaj po. Dolce si Ja, ja la, kum pse borxh. besil kryt. Po ju jeni një, ju dy. Allah, hile, pse pe bojna sfidën dy veta sa tupin e kum hongër atë? Tasha me hongër veç një pjot, na? Buk. Mos jena një banur. E që nëse unë e kisha pi cigaren e- edhe të zezen? Ty bashkë të na po të dhimen. E, ehm, Londrimi qysh i don? Po da. Hiç se di qysh i don. Nuk besoj do të zeza. Ja, e marr. Mm, se di e, unë mendoja Marr 5 e 2. njëjtë, po. Nuk të pyeta. Sa i bezdisshëm di me kanë, o zot. Biondo. I bezdisshëm dhe cilësor. Faleminderit, respekt. Po normal, ata që nuk e kuptojnë cilësinë vetëm thonë bezdisshëm. Cilësor. Okej, sa ti- Okej, sa ti numëroj dreq? 3, 5, 10, 15, 22. Ku ku më hupi 31, e 14, 45, e 14, 59, e 7, 66. 66 herë 3. Jo, mirë, mirë jena. Si e Jo, mirë. Ma, që janë 98. paketi janë. Kena pas, ma jena ku. Prej një sekond. Që na bje. Nëse këto i bjen. Ani shtona, shtona krejtve ka një paket, po. Jo, jo, do me marr mish. Maroj buxheti, guys. Mish. Seriozisht. Ja, me paketa. Mish. Po? Sa ishte buxheti ama e sot të pare? 600 e diçka. O 8 euro kana. 8 8 euro Nëse shkruaj. na blen mirë, nëse s'na blen. Po, po. Të shtu mish. Nëse na blen mirë. Merë edhe Ne, se kena nëse vjen. Duhet në arë. No, no, po jo marr. Zdenka? Po kështu. Po mish e kena 6 kg lab. 4 kg kishim. Po dhe 4. Shëno edhe një kilo 5. Po janë 15 euro, si kemi. Po Po 6. ndoshta na vlen. Po 4 kg plus kena 3 pula. Okej. Shëno Argeta 6 copë. Argeta çtu. Pashtet Argeta. E, Sa kena buxhet? Edhe 8 euro. Edhe 8 pa, 8 pa, 8 8 Argeta. Veç Argeta. Këtu kam Argeta shkruaj. Këtu ka shkru shumë sene që nuk Unë Po këtë shtetën, i as kanë i sjellin këtë kam interesi. llogarit 50 euro. 50 euro. Një sekond. Kjo ta ta bin këta. Kastravecat 4 kavanoza, dy shishe ufo. Kastravec, no kavanozi. E çka bra? Sallator kështu me i qëru, amo. Qitriolo, kastra, a por ku due? E pula, e pula të Po i katunit kolke kilo është, disa, nuk e di shpe u mangia do më thënë. citrioli, amo. Sa si ti mana, no Pula kavanozi. katunit, ma mirë me i lamë Është- dy. Le be kjo. Ma mirë krejt me hjek edhe me marrë pula. Po, hajde të pastrojmë Prit pak. qimet e Dy, pulës ne. dy tepsia të mdhaja. A me qime Jo, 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 të pastrume. Jo, jo, janë të Ti pastruar, gjë, po. unë hiq i zorë. O, vesh një sekond cili tu fol ta për aman, një sekond. Jo, Ha, Ardit. Dy Nuk kena tepsia, tepsia për Lajma, si pula. tha Po pula. në me dy tepsia e, të mdhaja me oriz ka një pulë, dy pula. edhe një Boll është. saç. Sa vest keq Edhe një s'kena pauri, s'kena shkruaj. Ma shpejt se More s'kemi unë veç kohë. po foli për mi, ku Klodi. a deshte për një me me shkru sa që a shkruje. S'dja çka është ata. E po. Po po pret një sekond. Tepsi, qa është? Dy tepsia duhet. Jo, jo, shkaj, jo, mërë mos e shkruaj tepsia, tash dy tepsia, dy pula. Shkruaj një saç, se më qesim të flia. Sa sa kuza A, okej. A mundin hajtë mos më fol më? Hajde, ecni. Një sekond, se du me këshysh sa mund t'jenë këta. Shishe soja sa mund kushtojnë 2 euro. Ufulli është i lirë, qiroj se na bin këta. Po nalu bre, nalu! A doni me unë kërë mërë vlla? Zot, a di si më duket, si me kanë kujdesari fëmijëve. S'kemi kohë, s'kemi kohë. S'po kuptoj. Oh, Sezamo. Sezamo është lirë, baby oil mund t'jetë 3 euro. Susam. Këtë kam shkruajtur Nuk e ta... din që është sezamo. Sesam, o zot. Susan. Susam. Që besti. Se sam. 8-5. Ah, po buk pro, ç'a dush? Ju po katunit domate vet. Qa bajnë këta lab? 10 geta, ku ku 20 euro geta, hej. E kemi ato pulis poshtë E zotëri. kam shtu këto, a këto ne i kam shtu? Po i që më kush ka porosit Olla, pulat e kemi këto pula No, no, leni, Po leni. heki pulat e katunit. O, shuni bre! Pula supermarketit, pak ta dim nga vin prejardhja, jo pul katuni, s'dim nga vjen. Po ma mirë Qa pul ha? katuni se pul marketi kur e menen. Ja, keni hangër të gjyshat Po punë. janë shumë shtrejta, pa lidhje. Që e dim qa han. Jo, jo. Vallaj për ashtu ju tham aty veç shtëpisë na bin një pulë. Ma mirë është, ajtë e thumë me zonë. Shënoje Ta Argeta. kërkojmë kështu. E, realisht lypim me zonë, kanë me na i pru sigur. Katuni ka. Po dhe na veç Ate, me po do me drejtu shku këtu, kamerës, mi lexu çdo dëshira. Pula, ta kanë mish. Krejt kanë me na marrë. S'ke nevojë vetëm i ka. Unë s'jam arak. Babi kena vetëm nevojë për një një pulë të katunit. Jo. Ju lutna. Edhe shëno Argeta Ne 5 ti copa. themi Ka një jarë është. Argeta. Restoranteve që na kanë ardhur. Na sillin e pul Argeta, po shtetet katuni, kështu. a, tu ju çan kështu, e pse na sjellin ca tepsia edhe të pjekura gati. Sa me ma? Argeta Pa u lodh pashteta. hiç. Hajde Pesme piqa copa. këndët asaj. Ka një jarë është. Qash. U kry. A ke marrë or- oriz një 2 kilo? No, bravo. Oriz 2 kilo. E ki gry? Po ma hinë mes. Sa është orizi? Mund t'jenë 4 euro. Një kilo oriz. Ku shumë i shtrenjtë. Amo mi devi attira, aiutare a tirare sul materasso che c'è il caricabatterie sotto e devo Ok. comprare sopra. Adesso te lo faccio. A duhet i tasha? No, poi stai. E që desh më shku në një sen tjetër, Ardit, a po të ne kërkesa jo. aty kështu. Vai, vai. A mund t'i ndëm trefim? Po, po, unë e ti. Amo, glielo dici? E mos ne kemi ndalë punë. Ama si le lapsi. Jo, ama është Amo, laptop rënzante, glielo spieghi? Po ha, bre, si nuk është të t'injoru kush, mos u baj beznishma, jam të i fol me Arditin. Okej. Seriozisht, e ke bo këtë injorimin se me kanë sjellje. diçka, ku me di, po zot. A kesh të fol me ta? Vlla, Që qysh Vlla, injoron? bën me ditë çka ki. No, ti çka po Jo, jo, ti? njëri foli shumë normal. Ku fole normal, ti the që qysh injoron, unë kesh të Jo, fol me unë Arditin. fola shumë mirë. Elion, Çka mos bë ki? drama koti. Jo, nuk jam të bo te, Po, të je të bo bo si drama. Alba. po- Alla, alla, ka problem me vetën. Jo, te edhe ize. Për ty, sa normal. Që the, unë edhe i za? Shikisht fytyra Benitës ka qef. A dhe i za une? A the te edhe i za? Shumë be Benita. S'di qa ka Eliona. Qa ka? A të dheza unë në i sen ty, a? Kush foli me për ty? Ti e dheze, më tha. Vallaj, ma mirë është me dalë prej shtëpisë O, unë. glot se ki let as ti. Po çka bën unë? Unë isha të fol me Arditin qotën, kanë thotë që qysh injoron. Kush e injoroi bre? Që një orë të veshi ta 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 tu ta bën. Me më të fol me secilin për buxhet. Do të me prit një sekond renin, secili. Aj, mana, ka mundësi në Po,.